4 persona të tjerë të dënuar një për vrasje dhe 3 për vjedhje me dhunë janë të detyruar të deklarojnë pasurinë brenda afatit kohor të 48 orëve, pas formularëve që operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar atyre. Në kuadër të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, OFL ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetasve Mark Leshi i dënuar për vrasje dhe Kastriot Lalaj, Agron Selmani e Arjan Doci, që kanë dënime për vjedhje duke përdorur armë. Këta individë si subjekti ligjit special duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të operacionit Forca e Ligjit. Dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen në spakut ose prokurorisë speciale për veprime të mëtejshme. Operacioni Forca e Ligjit është në veprim të pandërprerë dhe në kryerje të veprimeve komplekse për vendosjen e sekuestrove emergjente mbi pasuritë e dyshuara të përfituara nga krimi, si dhe për dërgimin e formularëve të vetë deklarimit të gjithë personave që janë subjekti ligjit special.